Alesio, 19 vjeçar nga Berati, kundër Giulios, 21 vjeçar nga Kalabria. Alesio vraponte, rente e rente në për Berat. Rona dhe Besa i ndalën vrapin. Dersa ai zgjodhi Besën. Kam pyetur që të ktheheshin 3 ose 4 prej trajnerëve, por gjithsesi u kthen 2 dhe më e rëndësishme që ishte për mua Besa. Giulio ecste dhe ecste në për Tiranë. Rona dhe Besa i ndalën hapin. Giulio që kur fillon të interpretonte në fakt është nga ato vokalet të cilët ose i dashuron që në momentin e parë ose nuk janë për ty. Dhe definitivisht ishte për mua. Kështu që kur u ktheva dhe pashë ishte edhe me kitarë, i përputhej plotësisht vokali me imazhin, e shijonte skenën duke sikur ishte lindur të ishte në skenë, duhet ishte imi. Giulio dhe Alessio. Giulio ka 3 vjetë në Shqipëri, s'le dasë në fjallë Shqipë. Mirë që hape. Pak Shqipë. Ah. Ah. Pak. Ah. Okej, okay, fjallia e parë që të gjojë në Shqipë? Ma e jo, në zonë, në mobojë në Albani. Okej, okay, kënga që kemi zgjedhur sot për ju, është një kënga Rasmus, Living in a World Without You. Ti të lëtë, kënga? Quando faccio musica mi diverto, e non mi pesa il tempo, non passa molto velocemente, e quindi mi sta piacendo molto. Looking outside at a sky that I'll never be blue. Giulio, looking outside, mos e hap going outside. Rumulakos, looking outside. Ok, ok, provo me herë. Ma il duetto mi sembra una sfida abbastanza strana e bella al contrario. Suddenly naked I run to your garden. Through your garden. Garden. Garden nuk është fjalë anglisht, besoj. Garden. Garden. Okay. Anglishtëzoje mirë. Okay, ke të drejtë. Okay. Alis, mund të penalizohet nga një tendencë që ka për të dominuar skenën me shumë të drejtë, por që është kufir shumë i hollë mes të interpretuarit fort dhe bukur një frazë dhe mes të kaluarit në atë që ne quajmë të përtitur. Fort në të gjitha pikat si artist, për sa i përket lukut, koreografisë në skenë, mënyrën se si ne do të performojmë, do të këndojmë, mendoj që gjithçka do jetë surprizë dhe bomb. Giulio, kujdes me intonacionin në refren dhe në strofë. Të lutem mos harro emocionin, sepse fillon dhe sa futesh në linje i ftoht. Kujdes në mos bërtit. Në pjesën që ke lart sidomos. Oj kujdes kapi sa më butë, sa më të rrumbullakosura. Pensavo che mi sia arrivato il momento. È il momento in cui posso dimostrare che valgo qualcosa in più degli altri. Me shumë ambicie them se do ta fitoj unë. Giulio Alessio. Ky është momenti i jepni gjithçka, por kujdes me kontroll, siç kemi folur. Alessio, kujdes me momentet që kemi studuar bashk, refren, momentet e vështira që ke. Giulio, jepi emocionin që nga strofa. Do ta ndjej që kjo është, ky do të jetë performimi juaj më i mirë që keni bërë ever. Shumë suksese. Fansat e The Voice për video të tjera, klikoni këtu. Gjithashtu na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale dhe në faqen zyrtare të The Voice.top.vizchannel.tv.